Kreu i PDU, shpëtimi drizi kërkon që opozita e bashkuar t'i qëndroj dirë në fund marveshje së pes qërëshorit dhe të mos i pranojnë ndryshimet ku shtetueset të prodhuara si pas ti në mënyrë të një anshme dhe pa konsensus me opozitën e bashkuar. Në intervjistën dhëm për njës 24, a i shtonë se listat në zjedet e ardhshme duhet të jenë 100% të hapura. Opozita i qëndron një marveshje si që është ajo e pes qërëshorit dhe uh, nuk pranon asë një ndërhyre në mënyrë të një anshme, si që shtë edhe ndërshimet për ndërshimet kushtetuse, ku në kohë pandemije, me një parlament me 122 vetas me 120 jo më i cunguar në ditë e saj, për hertë parë ndërshua kushtetuta pa dagërësin e forcëve politike, pa o pëjtë Komisioni Venecës, dhe sigurisht që ka bërë dhe propozimin e saj që ne të hymë në to zjedje dhe me lisat të hapëra madhje 100% por nëse Rama i shkon deri në fundi dhe së ti për të heqër koalicionet para zgjedore, cili do të jetë plani bëj i bëjë opozitës së bashkuar. Unë i qëndroj mendimet që e gjithë opozita nga koalicioni përbërë duhet të futet në një koalicion me një list të përbashkët, sepse jo vetëm që edhi Rama është i vetmuar në kuptimin e forcës politike dhe gjithë forcët politike relevante janë në kranë në opozitës, për duhet të kuptojmë që ne nuk kemi aty një bashkim numerik, Ajo që ne na ka bashkuar janë pikërisht e gjithë kjo që Edi Rama i ka bërë këtë vendin në 21 vjet në pushtetin sidomos në 7 vitet e fundit. Dhe nuk shoh opsion tjetër. Pak ditë më parë kreu i PR, Fatmir Mediu, deklaroi se kryeminist Rama po u bën oferta partive opozitare për të bashkuar me të. Po PDUs, ai është bërë një ofertë të tillë. Ky nuk është rasti i PDUs, por nuk nuk më bën çudi kjo gjë sepse mjeftoj të kujtoj faktin që Edi Rama edhe partinë socialiste e mori me parimin një palat një vot, por ne kemi dhe deklarimin e kreut të opozitë, Zodit Bashë, e cili tha që Edi Rama dhe mund ka bërë ofer që unë po bëjmë president i bërë kërminister. Sigur që kjo është në, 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 karakterin dhe stilin e Edi Ramës, por jo në rastin e pëdijusë. Sa i përket qëshjës së detit, shpëtimi drizit thot se Shqipëria dhe Greqia nuk kanë qëfar diskutojnë me njëra tjetërën për kufirin detar, sepse kjo është e vendosur që në vitin 1926. Pse kërëjës e shqiptarë nuk kërkon heqe në ligjit luftës, ngritën e qëshjës shamë dhe asaj që është agent e Shqipëris. Kufit teritorial, detar dhe doksorë, midis Shqipëris dhe Greqis, jam vendosur me akte në për të kurmuar me dy dokumenta relevant për pare shqiptare, që është traktati i Firencës i vitit 1925 për caktimin e kufive toksor dhe territorial midis Shqipërisë dhe Greqisë, e mbyllur përfundimisht me aktin e vitit 1926 për delimitimin e ujrave territoriale dhe kufive toksor. Pra e kemi të delimituara ne. Për këtë arsye kam deklaruar që Shqipëria me Greqinë nuk kanë që diskutojnë për ujërat territorial, sepse ato janë të delimituara, janë të përcaktuara, Shqipëria me Greqinë duhet të bisedojë vetëm për zonën ekonomike.